Erjo lagatoi halvën e vdekjes për Jelnisën, reagon motra e saj, plase dhe deklaratën bombastike, jemi kërcënuar e gjithë familja. Një ngjarje pazakon ndodhi në ditët e fundit në shtëpinë Big Brother VIP 3, teksa pas një kurthi që Erjo lathuri për Jelnisën e meritonin, ajo i gatoi gjithashtu një halvë vdekje për çiftin. Reagimet kanë qenë të shumta si prej banorve brenda shtëpisë, por edhe jashtë saj, teksa kanë qenë te përfyese për Eriolën duke thënë se kjo shkon për te lojës. Sa ka që në një intervjistë të dhënë së fundmi, ka reaguar jo më pak se motra Eriolës, e cila tha se nuk e kupton sepse njerëzit kanë reaguar kaq ashpër ndaj Eriolës, dhe si pasaj Elnisa ka hiperbolizuar situatën, teksa tha, nuk e kuptoj pse kanë reaguar kaq ashpër kur është brenda kuadrit të lojës. Nuk jam brenda Elnisës, por mendoj që Elnisa ka bërë më të madhe se ç'duhej, ka thënë motra saj, teksa ka bërë edhe një deklaratë tjetër tepër të fortë, ku tha se është kërcënuar edhe me jetë. Ajo tha se veprimi motrës ishte një veprim figurativ i cili lidhej me lojën dhe jo me jetën e Elnisës si individ apo njeri. Teksa shtoi, nuk jam brenda Elnisës, por mendoj që aja ka bërë më të madhe se ç'duhej, edhe ajo preku diçka te familja jonë, dhe Eriola u hakmor në thojsa. Eriola është fut aty, ka pasur mendime të ndryshme, pastaj është afruar aty me Julin dhe Ledionën. Ne si familje jemi ndjerë shumë të kërcenuar nga rrjetet sociale, nga njerëzit që në kanë shkruar. Unë mendoj se është diçka ekstreme që të shkoj deri në ekstrem. Gjithë këm lef vetëm për një veprim figurativ, sa motra sa që shtoi se publiku nuk po merret në veprimin që e solli këtë pasoj, po merren vetëm me pasojën, duke thënë se fjalat e Elnisës se është futur në çift janë tepër të rënda për Eriolën, aq më tepër ka zbuluar dhe një sekret se edhe vetë meritoni ka qenë në lidhje më parë me shoqen e Eriolës, duke bërë edhe me të ndjeshme për të gjithë situatën.